Në një botë ku gjithçka ndryshon me shpejtësi, besnikëria mbetet simbol i njerëzve të vërtetë. Është ajo forcë e brendshme që të mban të drejtë edhe kur rruga është e vështirë. Ajo s'të lejon të harrosh ata që kanë qenë pranë teje. S'të lejon të tradhtosh ata që ta kanë dhënë besimin. Besnikëria është një dritë që nuk shuhet, sepse buron nga zemra e pastër dhe shpirtit i jep qetësinë e përhershme.